I don't know why she got me lazy right now. E po mbitote dorna kreshrave ke shifën të psysës, pa. Që është të qikën si kretë, gjerë të sefë. O, vloj malë, anë alë shumë ishtë 10 sekunda klipin që të bërë se se mirë duni. Did to me, you might have lied me, speaks to me, I don't know what you do. Did to me, you might have lied me, speaks to me. Pa më ndohë. 3 vjetë, 2 vjetë, 3 vjetë. 3 vjetë. Në 2019 e ka qitë, 22 në i ka dhe s'ka nga. Po, bra. Edhe pej TikTok-ë. Edhe, unë e mëndojshë atë që është Rihanna që beknën. Po, i shkon një tjetër këngëtarë. Kjo, parme pej TikTok-ës. Video duhet lëshojt vetëm prej teje. I thash, po s'me lëshojt. 1, 2, 3. Ja, se lësha. U kryjë që stashojnë që atër stashojnë njësë, u kryjë, mësë mësë mërë njësë. Let's go pro and make a video. Yeah, yeah. Make you cry like a baby, yeah. Let's go pro and make a video. Oh, yeah, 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 yeah. Right are you there? Hand me number to my face. Yeah, baby, you there? Kejt Konga është... Qa? Rëthkujna. Të rëjtë me flamon? Te rëjtë me flamon, njësë nga special janë nujë. E edhe Shqipja dha po dha më bëllqen. Nësërën s'po më lidhën. U dojtë me kësyrë vejtën. E, si të bëhatë një sikë, me kësyrë vejtën pas syrë. Jo, ato, lejnës që jam sitin.